reorganizou a classificação clasificatória de si, com bastante já que edição, que é na descida de primeiro renome em Capizreni, IPCO Foundation, se chama Mon, da Exaroda, da Programa për Zhvillim apo UNDP, e Dina, gestos projekte Smile. Tema já que ti edição me chamam simulimi votuese 3 për mes medjave sociale. Po më bërkoj kësha këtu forcin e parë, Yl Rugova, i cili është njëri prej specializat të rejteve sociale apo medjave sociale, i cili do të letë se si rejte sociale të është ka njësur në lytë dhe roli një vetëm të socializimit, mirë po edhe leksimit komunikimit. Yl, kjara për ime. Përndi, përmi shumë. Rjetët sociale sot konsiderohen, më duke të mund përde i cështë se një farë mekanizmi për mes cilët në mujë me të përtu drejt vëtuzve tri potencial ose drejt vetë fushës e politikës, hajde të tenjës. Unë e vazhdimisht kom që shumë kunder edhe qësoj logikës të mendimit, sepse në qatë mënyrë na po pranojmë që realiteti aktual është këtu për me qëndru gjatë, kurse rjetët sociale janë vetëm një shtesë në qatë realitetin që në të shëkem. E vërteta është që rjetët sociale janë realiteti ri, edhe nuk është që përmes rjetëve sociale na mundëm i me nëzitë votimin, ndështë ta marrë në gjekshëm është në thonë që votimi tu të mendot në rjetët sociale. Të më tonë, s'kemi nevojë na me nëzitë njështë me dalë jashtë, për duhemi shku që ty ku ata janë. Prezentimin unë e këndosht me fillu për mes një perspektive në mbirjet e sociale, që është pak në ashtë ma, është ndër ma personale, edhe këndosht me një prej kritikat. Sot është shumë trend me kritiku në përgjësi për jetët sociale, do dhënë është kjo regjit ka jetët sociale për në prishin jetën shëshnore, në për kafe njërës nuk po folin në një një tjetër në kretjen, dhe që në telefon të nejtë, rjetët sociale më ndihmë të panatyrshme se në vend se na me pas pak shok me cilë të komunikojmë drejt për drejt, na po kemi me qindra ose mira shok, me cilë të asë nuk njojë mirë, po edhe kjo është e panatyrshme dhe keqe, si pas në dhe kritikës që sot i gohë. Për me ndihmë në tamë që kjo kritikë nuk është e drejt, që kjo kritikë nuk është e drejt, edhe pse natyrisht unë po flas prej një perspektive subjektive, domethënë si ynë. Edhe po duket që mendimin me mua ndajnë edhe një pjesë më e madhe e njerëzve, kryesisht të angazhuar në teknologjinë informative në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe nga në tjera. Këtu kom mbledh një farë parafrazimi prej një intervistës nga Steve Lee, që është një nga zhvilluesve të Google Glass, që është një produkt që një në mendis për presmar. Ajë thëtë që shumë që dhe trështë nështë, që teknologjia në fakt është të e bu njerën matë në tërshët, sepse tendenca tona janë që në me pasë komunikemi në një tjetërin, edhe për mes teknologjisë, ne jemi të e mëri që ato me u bu ma e fortë. Të rëdhonë, biologikisht, në nuk po mujë me pasë ma shumë shëshmije, ma shumë komunikemi në një tjetërin, por gjithësysh për në duhet teknologjia që qatë komunikim, që dhe natyrshën ma e njekim, me mujtë me përforcuo dhe me bo ma të fëqeshëm. Pra në këtë aspekt, teknologjia së dhe që t'inglonë artificiale, ajo në fakt është të përforcu që ato që mujtë me qytë naturalin të njështë. E ta shumë në këtë aspekt është një numër shumë interesant, që dhe në quaj numëri i dëmbarit, për shkak të studiusit e cilë e kanë zera të, Robin Dunbar, i cili ka të regu që është truni jonë edhe pjesa e ljopës frontal, do më thonë, varët, prej qësoj varët sot kena shok në mundësime pasë. Do më thonë, rethi unë ngusht, nësër të rrishë përbatë për 150 shokëve në jetën normali është që e kemi. Në të rrishë që e numër mundët me shkua dhe në 230 në rastet ma ekstreme, por që kjo është një numëri mesatar që e kanë zirë. Njështë si qenje, do më thonë që piqurin më të sofistikume me do më thonë inteligencë më të nalë, e kanë këtë numër më të lartë, primatet, do më thonë kryesisht majmunat, e kanë shumë atë vogër këtë numërin e do më thonë shëshërisë që mujë me pasë të tasë.
E tash që kjo është shumë interesant, arsye pse na mujmë me pas qitë numër shoqnic, është se qika që kemi kapacitetin të mund. Ma shumë nuk mujmë me majtë në men për një tjetërin, për me mujtë me ndërtu raport me një një tjetër. Në këtë është na mujmë me një, ma shumë njerës, po raport vetëm me qitë grupë njerëzë mujmë me pas. Tash, për mes rjetëve sociale që kjo ka njësë ka pak me ndryshu, se tash, një morja jonë nuk është mojë vetëmja që në ndimën me mbajt informata për qatë rrethin tonë dhe shëshnin tonë. Të në tonë, qëtë është rrethi i Mark Zuckerbergut, të një lusit Facebookut, nëse është rrethi ti është i përbam kryesisht për njerëzve që po ashtu kanë rrethë shumë gjona, edhe njerëz kryesisht për influenza dhe të mjofta. Për marim një vendim, ose të qka në gjajshme, në gjithë mund e kemi një farë reagimi më rana të unë këto, që nuk është një njëra e marim e vendim, në kena një farë dhe debati që e bojmë me vetën tonë. Të është në qitë konfigurim, pa i si të teknologjit, si telefonat, mobilet dhe kompjuterit, po shërbenë si një farë zgjatimi i vetë të unë këto. Të është vend se na me pas kontaktin që është të qysh e kemi vetë me vetën, këtu e kemi përmes gjuhës. Do të që komunikimi që po bëhet me kompjuterin, ose me pajisjen teknologjisë, po bëhet për mes gjuhës. Qëka nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton që na do të me shkrujt, për shembull, në Google, për shembull, cila është mosha mesatare e njerëzve në botë, për me mujt mi marë rezultate. Na faktikisht tash, teknikisht e kemi qëtë informat, për për me mri, na vynë një proces ma i gjatë, se sa vetëm me mendu kështu në veti. Do të tash, na vynë me shkrujt, sa është mosha mesatare në botë, kompjuterit i epë, rezultatit të ndimran aty një zjerë cila është sakta dhe me. Nëse në rrim që qitë proces me shkurtuna, që mos me pas të nevoj me gjuhë verbalje me mri ato, atërë e na kishë me pas zgjatim tipik të trunit për mes teknologjikës. Dërëndon, ne që kjo ka vishë një direcja një bukë. Tash, damat e reja, për në nga shkurt të dyme të ndoj, të regojnë që një njeri, mesatari, moshë 84 vjeqë, e ka numërin e shokëve në Facebook 380.5. Pra që kjo shumë a nartë se qaj numëri që kemi në jetën naturale, që tamë që ke rëftë 150 në 100-230, që teknikisht i bjen që një njerë i sot i zakonshëm i moshës 80-30-30-30, ko potencial shumë atë madhë politik edhe të ndikimit në vetë shëshni, së sot që ka pas deri para 5-6 vjetë dhe një njerit një të smoshë. Kështu që teknikisht që ajo teknologjia që po kritikohet është në fakt që ajo që përna forcan se cilin, po problemi të ashtë që pëmdetet është që përmëndohemi teknologjin me shfrytzu për këtë mënyrën e vjetër të veprimit, në vend se mënyrën e vjetër të veprimit me te kalu, edhe me zërëndzu me, të më thonë, me këtë mënyrën e rejtë. Në që qëto edhe njëherë është një farë krasimi, edhe e kom qytë këtë njerë në moshë së tëtë me dhejnë në 36 veqare si kolerë, se studi në Frizan që është në Prishtinë, nëse e në Facebook edhe e kitë të sysa si shtë e kolerë. E tash të vënë për me lirë këto me zjedhet online, e se në tash që na e që jemi të bo zjedhe online vazhdimisht. Të vënë, se cili për e neve, sare e në Facebook, se Facebook për më nukë të është platforma ma popularizume edhe këto, na vazhdimisht të zjedhim cilin lajm po dojmë përqyt, cili përna përqen, cili shok përna duke që është ma i menqen, ose ma hajgare që po fjet, cili që përdiune, cili a reklam përna përqen, cili a fotografie në ngegut, ose që përdiune, në i postim tjetër, që që këtu e në krejt vazhdimisht në emi të bombarduun për zjedhjeve të vogla cila vi realizohet. E tash, nëse na dhe që jemi mësumi një sasi kulturë, pëse mësume mundu që edhe zjedhjet cila të mojnë në putit postore atje, ja njësë mu transferu qëto, nuk është e asë një problemi madhë, plus generata jonë, që jemi në matri, janë ata që kanë me ardhë në, dhe të bëdojnë, ata e në të gritë, kjo është generata e të ardhëmës. Të mëdojnë, në të kalumën, përsërët shumë që të të më thonë, në të kalumën, grupimet kanë dojnë në qësi formë. Njështë që në letën shesh, edhe që aty kanë të regu veprimet e dëmë. Në një farë publikimit të Steven Pinker, a i të regon qysh njerës në përgjësi, shkojnë në shesh, sepse aty e shojnë që e kanë hollën e njerë. Në përgjën sheshët, ma i rrët, e kanë pas qatë funksionat.
ti ki dorë në shesh, e ki po që jenë disa njerës tjerë për shumë për noqen për ujë në serimin, edhe e kanë thonë, okej, okay, të s'ku knatit vetëm, e kanë po edhe do tjerë që pas ka njerës që në për noqen për punë, edhe në tjerë edhe kanë po protesta. Në në që kjo është që ka stinë pinkër postura, në atonë në shumë për tonë në tërë, për tash, esenca është që Facebooku e ka që atë rolin e që ati sheshit që ka qenë përpore. Në rrëmë tash na e qesim një fjallë në shesh, në Facebook, ose në Twitter, ose në Reddit, edhe për e shesh që edhe një shpirë për reagojnë një soj nga qësoj, ajo më ndi mundet me nëzik një farë reagimit për gjithë shumë njerëzve, edhe për mes qësoj ti mund është dohoni për ndryshime më të matë. Në që kjo shkon e njëta edhe për zgjedhjet, shkon edhe për se cilin vendimore tjetër në vetë shoqni. Se ideja e demokracisë që ekziston sot, për cilën votimi është pjesë shumë e rëndësishme, është shumë e bazume në qatë vendimorin e njerëzve, po ndukët që shumë njerëz bëjtruan me mu kur thonë që vendet sot, qëfar të shtetë edhe ato që bëjtruan ma demokratike, kanë një gjithë ato nështë avish nuancët e demokracisë, po kur që shumë ke kanë një demokraci të përfundume. Demokracia si koncept është që është më duke të i tim, dhe më po në vazhdimisht duhemi me synu ato, po kur në pojmë me thonë që e kemi mëri. E për mes teknologjisë edhe mënyrës që është ne e përdorim, atëre ishtë dashtë që me qenë shumë ma e lepë që ajo dhe ma ofër që asoj demokracisë reale. Pra, me tjo e tjera, na nuk mujëm për mes Facebookit, rjetëve sociale, internetit, me ndiku që në rritë në ndrygotuzve, duhet me hi në internet edhe me po votimin online. Edhe nëse ka këtu nej kritik ose nej frikë që ajo mundet me qenë e manipulushme, se edhe unë tash e kemi qeshtë pa manipulushme, so interneti edhe në është i pasigur, atëre mui me pas rastin e kartave të kreditit, edhe vazhdimisht të u bo pagesa me miliona, qindra miliona, miliarda, gjitha ditë online, me siguri shumë të madhe, pëse mësë me pasë të dërvotim me të një të mënyrë, në pëndurë që këshë pasë. Fajmë tjerë. Në dy të reprezentiv. Ta është dojnë në sesionin e pyke e përgjigjeve, nëse veç ka prej audiencës dojë pyke. Mirë, diri sa për me të johën është kësha pojtë të bojë një përgjit një pykje kështot. Me qësë e sënë më do kyqja, sa është, sa më në një që është kyqja një politikoni në rritë sociale rezikshme, dhe posë për asyqë, së është një farë me to një biznis, sa mund të taj një shqitë vetër, që kjo mund të mi u këtërin të mirë tina. Edhe një të gjo, me qëmë të ashtu kushtimisht, disa politikanë është ta mund të bojë një kvotë ose një diqka, COVID-5, dhe të do të tepër i famshëm, edhe një të sociali ose nuk kam e pasë që ato skinë, që ato si që ty dvi menaxhe vjallë për në të keqë. Më për duke që dojnë arve e internetit, të ashtë që hajde për në që 20 vjetë që kam isë më vëllë në popularizume, ka kriju një kulturë të rejtë njerëzve. Me vëllë në atë e është shpirë, të ashtë ata mi mashtru në që atë teritori në vetë, se të ashtë pëthojnë që internet është një farë fushë të në e veprimit, që nuk kam ri bashkive penetru politika, e arsyja pëse që e ndovë është që ajo është teritori të në cilin ata e zotrojnë, dhe më do t'i ki rjetët si rëtët, cilat kanë nëri me kryu, dhe më do një vizje fuqishme globale politike, e për mes cilave kanë një me një vizje për shumë si Occupy, ose Anonymous, ose dhe më do kanë ndovë pipiqim skandale këto me Wikileaks që e ndovë. Këtë kjo është se në internet është kryu një generator e njerëzve cilë po mendojnë ma ndryshe, që e mësu me pas kooperim ndryshe. Për ta, shësnia është një formë tjetër e veprimit prej asoj që e mësu trenton në ashtë atara 3-4 djetëve. Kështu që në qatë ambjento shumë shtirë me depërtu nëse nuk jemi një prej këtëve. Êshtë pak e te i thjeshtu me këtë që po thamë, po që të diga është dhe është nukë. Këtë bjetë. Këndë shënë e pytja, po? Po, falinderit. Për prezentim, unë desha të bojnë pyrkja faktikisht qohë se qëpar opinioni keni se sa kish me qenë demokratike kjo në qohë se tritë kishin pas mësi me votu në për mes rejeteve sociale, ndërsa ne edhin që një numër i konsideru shumë i njerës dhe që janë pak moshës mesatare nuk kanë fort vërë punën mirë me rejete sociale,
Dhe sa kishë me qenë demokratike që trit me nejtë pëshpi me votu, dhe ata më që më torturu me shku në përkënde votimit dhe në marrë pjesë në votimit. Përgjishë, do në nësë varë ishtë të rëndikë dhe. Më për duke që shku në drejtë se me votu online nuk është gjithmonë e thoni që dush me dojnë në teren, ose me nejtë në shpe, dhe dhe nëjo kishë më aranjë në një mënyrë tjetër, për cilën ta shumë asë nuk po duke po që shkishë më të qenë, se s'keme në shta nevoj. Dhe definitivë është një trajnim shumë i vogër për se cilin njëre, ose një prezentim online, ose në televizion, ose në mediat shtypën, ose që këtë dyrëne. Një reklamë e thjesht kishë mujtë se cilit me asë pjegur që është botë votimi online. Edhe më mërë menja që nuk është ndër një problemi ma. Kishë me qenë është problem herën e parë, diçka, po ajo është diçka që mësot tjetë. Po mendon që prezenca e modhe në rrjetet sociale e ka ngulfot qytetarin aktiv në kuptimin e pjesëmorrjes drejt ku buhet vendimori edhe ku ka vendime se okay, lojka që të mirë Facebook, po me lojka nuk ndryshon gjë, nuk ndryshojnë që është një segment votimi online, po mendoj prapë nëse njerëzit vendosin me bojkotu, nuk po besoj që në iri apo kujdo gjë vendos mos me dalë me votu dielën e trenëtorit për shkakun që s'ka ku e online kish me buhën, me nej, kjo është veprim i neglijentës ose indiferences që e kanë dhe i politikës. A nuk e kohë këtë efekt media sociale? Që ato bashkë më ndora me thonë, ajmi të e trajtu që ashtu si një faktor tjashtëm i cili nuk është këtu për me rajtë, po ka orë përkosisht e ka me shku t'i burë. Media sociale jam këtu dhe nuk kanë ku me ikë, të mëndonë, të zhna që ka mujë me bo, është mjë për shtatë atyne, edhe me mundu që jetën që kemi pas dheri tash, Me, ose me bashku ose me bartë plëtsisht, do njëmë për me bartë plëtsisht. Apo menon që qeveria të më fatë se qeveria do të me unol edhe me i morë vendimet varsisht për lojkave të fisit edhe me kuptu so njerës e dojnë qatë vendim qeveritor apo jo? Po me e morë atisi se është një okrë për... Po që një shambull për taja për qysh kish mujt me u po vendimare janë politik e në ndërlidhe në merjetet sociale, në gëndë ti sot e ki një vendim të asambles komunale, për shambull, në cilën qytetarë nuk kanë lidhje që ka është ndohë, dhe të nëse dhe me inicu aty në shka, dush një vazë dhe të minë në shkrive. E tash në përmes rjetëve sociale, të përveç që i kështë po asamblejën live që aty, ti kështë mujtë, se cili qytetarë i interesu, kështë mujtë me jepë opinionin e vetë për qatë qashtje në real time, në kore ore. Edhe në qatë mënyrë kështë influencu më ndihë se cilin prej përfaqësuz vetë vetë, që vendimin që e merë me pas në përputhje me vetë kërkesën. Kjo mund po mduke që veç kish mujt me ndikue, ta shë është tjetër nëse na e forcoj një njeri ma shumë prej një njeri tjetër. Po po mduke që në këtë thejbë internetit është që asë një njeri më sukon ma i forcë tjetër. E ka një farë parazije në veti. Në Estoni jënë të eshty këto për para, ta kam vendosë që një kod gëtë me umarë me këtë punë, edhe jënë të eshty për para. Halas s'ka me nëri, në ashtë ta një vetë qare najme të folë, po mu po mduke që nasi shtetë që nuk kena bo kurzo, halas s'kena zhvillu asë demokracinë, asë kurzo, nuk... Ama prap nuk është që jënë, nuk është që s'ka pare, nuk është ta po kanë shumë pare. Nëse doj me investu, nga mujë me ndërtu një qka prej fillimit. Dhe mujë në Kosovë, si një vend që s'halos është zhvillu kur gjo, mujë me njësë për së mbari këtë punë. Na shta është gabim, po nëse provojt me qësi variante, mundet me qenë në vëshemblë për vendet tjera. Edhe një pikët fundit? Kam shtu në këtë kontekst. Unë përmenej pajtona me këtë idin e cila... Përmenej pajtona me këtë idin përshkak që vërtet besoj që kjo është demokracia ma reale nëse bërë. Përshkak që në demokracinë që nga po gravitoj, realisht kjo nuk ka demokraci, edhe njëra që shko votot edhe në kuptimin e procesit votimit nuk po kemi demokraci, puro demokraci. Menoj që kjo kishë me konë se sistemi online, sistemi elektronik nuk ta le mundësin ty me bo kur par po menoj e devijimi prej procesit. Që kjo është njëna prej arsye pse unë e mbështes këtë ide. Tjetra është që kur mundën institucionet ose se qeveritarët me proklamu e-government pse mos me proklamu edhe e-voting që është një mundësi e mirë. Nëse ti
po dënë vërtet me ofru shërbimet mira, edhe po dënë me garantuni stabilitet, po me në këvenin tonë, pse mos me garantuni qytetarës atit venit edhe me votu mjërë elektronike, qështë ja garantojnë atyune edhe që të marrin e certifikatave, tu shku prej shërbime ma tjeshtë atë regjistri CV. Unë si ide më bështet, po është një ide ma shumë futuriste që me ne kishë mujtë në ardhë në kuptimin e asaj me kome shku, dhe më thamë gradualisht që mu vëmë funksion. E ki mundësi për shumë këtë që zëja me një ide shumë tjeshtë, për mundësh me gjithë ku e ki qendrë në votime. Kur mundësh me gjithë qendrë në votime, ti mundësh me qita një votë që aty, varësish për platformës që ta votojnë ata. Siguria në majë madhe për votën tonë është besoj votimi. Po, të vëmë përveç asoj, edhe nëse e pojmë regjistrën nëse që qytetarë online, dhe vëmë këtë numrin e ID-së që kemi, për me nësoj të me pas një farë databazit përgjithshme në komunë, ku ti mund është me këqyrë cilat taksa i kipë pagullme, cilat si kipë pagullme, dhe vëmë me këqyrë mos qysh kime nëzirë që të këgatën, ku kime nëzirë që të këgatën, edhe është një proces që shumë mundet më thjeshtu, edhe nuk është shtrajk. Mua në Armenia që në Kosovë mrena 6 muje këshë mujt me zhvillur një farë pilot projekti për atë punë, me talentin që është. Sa për me vazhdo të reutrinë që e fillojnë, në shta në këti sa për ime kemi pasë në Fakultetin e Inxinjerisë Elektrike dhe Kompjuterike, si vetë është realizu një, të mos si pjesë e temës diplomës, një modul në tonë komplet për punën e votimit, në mund që mundë mu, se cilë qëtëtoar mundë mu zhënë votu prej pajisës ti mobilje, prej kompjuteritas, apo prej se cilës farmiko, mbejtë dhe tëmë ajo, a do t'implementohet, a është vullnet i vetë, u thekse të tonë përmjën implementu apo jo.